Haide, haide, băi, Migiro. Opa! Bravo! Do ta bësh një Giro tjetër. Ti bëj çdo ditë nga 2-3 orë, 4 orë stërvitje në ditë, që të arrijë ato rezultatet që duan, ata të ndjehen mirë me mua dhe unë të kënaqem bashkë me ata. Ti tregtoj ose ti shes, nuk e kam menduar, edhe pse më janë ofruar çmime të ndryshme, por synimi im i parë është që të vazhdoj njërë punën me këta dhe të arrij gjëra sa më të bukura. E thjesht ndihem mirë me këta vetë. Kanë variuar çmime më ndryshme, po çmimi më i madh që më kanë ofruar për një pllumb ka arritur deri në 5000 euro, një shifër për një pllumb.